Jemi rikthyer në studio, ka tërhequr në fakt vëmendje në këto ditët të fundit një shkrim në BIRN për sa i përket kontratave sekrete të qeverisë Rama. Kontrata sekrete duket se është një term i cili gjatë këtyre viteve është përdorur shumë dhe duket se kanë marrë shkas nga një kontratë e cila është lidhur së fundmi, e cila shkonte në vlerën e 1.5 milion eurove me kompaninë Albsik, për shpenzime sekrete në rendin e disa 10 miliona eurove, por kjo është vetëm një nga rastet e cila është bërë publike, se duke qenë kontrata sekrete, vlerat e këtyre kontratave nuk janë bërë publike. Kjo është vetëm një nga ato në të cilat ka informacione. Do diskutojmë për këtë gjë, sepse në fakt ashtu sikur se thash pak më parë janë shtuar shumë rastet e kontratave sekrete edhe për shërbime të cilat nuk e di se si mund të konsiderohen sekrete në fakt, siç mund të jenë riparime në ambiente të ndryshme, apo orëndit marra me qëra, të gjitha këto, po do të diskutojmë në studio për këtë gjë. Sepse ajo që ka vlen për të theksuar është që gjatë vjen një boom në këto vitet e fundit, gjatë kohës së qeverisë Berisha, 20 kontrata sekrete kanë qenë ato dhe kryesisht të institucioneve të cilat kanë pasur një nivel të lartë informacioni sekret, ndërsa në vitet e fundit nga 2013-2017 janë 216 kontrata të tilla, ku rekord është 2018 me 76 kontrata të tilla. Për të diskutuar më konkretisht me mua në studio është bashkuar gazetarja Fiori Sinoruka. Përshëndetje dhe mirëmëngjes Fiori. Shumë kënaqësi që je me mua në studio. Në fakt ka tërhequr vëmendjen. Një shkrim i fundit i BIRN, unë e kam lexuar me detaje në fakt edhe duke sikur është bërë nami në gjithë këto kohë, po është larg vëmendjes. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Çfarë janë konkretisht? Po, është drejtë, edhe unë kam lexuar shkrimin e BIRN në lidhje me kontratat sekrete. Është një gjë që përgjithsisht gazetaria investigative ekonomike kërkon kohë dhe jo të gjithë mund ta bëjnë. Është një shkrim që në fakt nxjerr në pa një gjë që është shumë e rëndësishme, sepse në fund të ditës prokurimet publike janë para që vijnë nga taksat e qytetarëve. Edhe me këtë parim, çdo prokurim publik duhet bërë transparent, edhe duhet që edhe procedura, po edhe kontratat e lidhura nga institucionet, pra autoritetet kontraktuese me operatorët përkatës, duhet jetë një procedurë që duhet jetë shumë transparente. Kjo për faktin që thash në fillim, që janë para publike, janë taksat qytetarëve dhe kjo është arsye kryesore. Sa i përket shkrimit të BIRN është shumë i rëndësishëm dhe nxjerr në pa një fakt që të paktën me aq sa e lexova, me aq sa mund të gjykoj unë mbi të, nxjerr në pa faktin që ka raste që mund të abuzohet mbi termin konfidencial apo sekret apo i klasifikuar. Ligji përcakton në fakt qartësisht se çfarë konsiderohet informacion sekret dhe çfarë jo. Mirëpo duket sikur në një mënyrë ose në një tjetër është gjetur rruga për të përdorur ky si term në mënyrë që të lidhen kontratat të caktuara dhe këto kontrata në këto kushte është gati e pa mundur që të aksesohen nga gazetarët, nga publiku, pra që duhet ishin transparente në kushte normale. E kuptoj. Mirë, BIRN kishte kërkuar nga institucionet të cilat kishin lidh kontratat të tilla sekrete, informacion rreth këtyre kontratave. Dhe pavarësisht se ata janë refuzuar disa herë nga institucionet, marr rastin e ARSH-s për shembull, e cila është një tjetër institucion i cili ka thënë pafund gjatë 2018-s, në muaj dhjetor 2018 karakterizohet nga shpenzime veçanërisht të larta dhe shpesh herë të kritikuara dhe nga Fondi ndërkombëtar dhe Banka e Shqipërisë si jo efikase. Janë dhe nga autoriteti rrugor shqiptar pagesa për ndërtim rrugësh që variojnë nga 1 milion deri në 15 milion euro dhe ka përmendur edhe rastet e kompanive. Është kërkuar informacion dhe për ndërtim rrugësh, që nuk e di se ku mund të qëndrojë sekreti në një rikonstruksion rrugësh dhe ARSH-ja ka refuzuar që të kthejë përgjigje. Dhe kur janë drejtuar komisionerit për të drejtën e informimit dhe ai ka detyruar institucionin sërish, kanë thënë që s'mund t'japin informacion sepse është sekret. Ndesheni her pas here me qëndrime të tilla ku refuzojnë që të kthejnë përgjigje, sepse unë mora rastin e ARSH-s, raporti tregon që janë drejtuar edhe zyrës së kryeministrit dhe gjithashtu nuk kanë marrë një përgjigje.
Po, është ligji për drejtën e informimit në një raport fundit që ka dalë, ka filluar, po nga Birn, ka filluar që të mos zbatohet ashtu siç është pas zbatuar në fillimet e tij. Domethënë ka mënyra që institucionet nuk ta japin informacionin që ti kërkon dhe që ti duhet të shkosh te komisioneri për drejtën e informimit dhe pastaj është një hapësirë kohore goxha e gjatë që komisioneri për drejtën e informimit ka në dispozicion, është gati 1 muaj dhe pastaj mund edhe ta marrësh, po e merr të përgjysmuar. Dua të them që para rreth 2 javësh, Agjencia e Prokurimit Publik në raportin e saj për tek Komisioni Parlamentar i Ekonomisë deklaroi që në 39% e kontratave të lidhura gjatë vitit 2018 janë vlerësuar nga Komisioni i Agjencisë së Prokurimit Publik si kontrata me probleme. Pra gati 39%. Gati gjysma e kontratave të lidhura. Kontratat me probleme duke dhënë edhe një lloj vlere të këtyre kontratave? Jo, nuk të paktën unë nuk e kam lexuar vlerën e saktë të këtyre 39 kontratave, por kam përshtypjen që këto janë në hetimin e Komisionit të Agjencisë së Prokurimit Publik. Përgjithsisht tenderat që janë problematik ose red flag janë tendera kur nga 4, 5, 10 një numër i caktuar operatorësh që hynë në garë, disa të tjerë pa dhënë asnjë arsye ose pas dhënë asnjë argument largojnë nga gara dhe zakonisht ngel vetëm një në mënyrë automatike fitues. Duke u pranuar oferta e tij me... Po, ka dhe raste, domethënë ka disa procedura të caktuara vlerësimi që Komisioni i Agjencisë së Prokurimit Publik i konsideron tenderat të caktuar të problematik, ose të dyshimt, ose ku rrjedh informacion nga autoritetet kontraktuese, ose nga institucionet përkatëse, shkon drejt operatorëve të interesuar dhe në këtë mënyrë prishet edhe konkurenca e lirë në treg midis operatorëve. Midis subjekteve. Mirë, këto janë problematika të cilat janë vërejtur edhe nga kontrolli i lartë i shtetit. Ai në raportet e bëra publike në gjithë këto vitet e fundit e ka konstatuar një problem të tillë. Ka raste që prokuroria heton për këtë çështje? Apo jo, duke qenë tepër sekrete ngelen të tilla tepër sekrete dhe nuk kërkon informacion as? Në dijenin time, jo, nuk kam. Unë personalisht, gjatë vitit kaluar jam marrë me disa kontrata të lidhura në një bashki të Shqipërisë në qytetin e Elbasanit, nga viti 2012 deri në vitin 2016, të konsideruara problematike edhe nga kontrolli i lartë i shtetit në raport të tij të mëvonshëm, pikërisht për këtë bashki dhe pikërisht për këto kontrata që kisha prokurime më saktë që kisha hulumtuar, edhe nuk di që të ketë pas ndonjë reagim apo ndonjë nga institucionet të treta apo nga vetë institucioni. Vetëm gjë që institucioni përgjegjës më tha ishte se në përgjigje të kërkesës për informacion ishte se këto kontrata ishin lidhur në këtë mënyrë për shkak të mosmarrëveshjeve midis Këshillit Bashkiak dhe për shkak të këtyre problemeve i jepej drejta që të lidheshin disa kontrata me negocim dhe pa botim paraprak në fletoren zyrtare. Mirë, ndërsa lidhen kontrata të tilla me vlerë miliona euro, të cilat paguhen nga qytetarët shqiptar por subjekte të ndryshme ku mungon gara dhe e gjithë kjo vlerë fshihet në një emër sekret. Ndërsa ka një bum në vitet e fundit e cila shkon në vlerat e 10 miliona eurove për mos thënë 100 miliona eurove. Si monitorohet, si zhbohet, si kontrollohet? Sepse ndërsa ka dalë publik dhe një raport i tillë, i cili ngre alarme dhe në fakt ka pasur reagime edhe nga opozita ditët e djeshme, nga ana e qeverisë sikurse nuk jepnin informacion, ashtu nuk kanë dhënë edhe një shpjegim në fakt për këtë situatë. Në dijenin time është Komisioni i vlerësimit të gjitha ofertave që është pranë Agjencisë së Prokurimit Publik, i cili merr në shqyrtim të gjitha kontratat që lidhen ndërmjet institucioneve dhe autoriteteve kontraktuese dhe operatorëve ekonomik. Dhe kjo është vetë institucioni, pra Agjencia e Prokurimit Publik shërben si institucion, menaxhon dhe monitoron më shumë. Është vetë kjo si agjenci që monitoron marrëdhënien e raportin midis autoritetit kontraktues dhe operatorit ekonomik, edhe kontratës së lidhur. Do të thënë ky është institucioni që në radhë parë duhet që është institucion përgjegjës dhe duhet që
ta vëre kur një tender i lidhur është apo jo i dyshimt. Ka pasur raste që kanë konstatuar gjë të tillë që mund të jenë drejtuar prokurorisë për hetimin e rasteve të tilla, kontratave abuzime? Në dijenin time unë nuk di të ketë ndonjë rast që Komisioni i Agjencisë së Prokurimit Publik të jetë drejtuar ekonomist, ndjes prokurorisë mund edhe të ketë, po me këto vitet e fundit çfarë kam parë unë nuk është e kam parë në rast konkret që ky si institucion të drejtohet prokurorisë, por ja, për rastet konkrete, ja, nuk kam asnjë. Mirë, por një gazetare investigative, cilat janë problemet më të mëdha që has në përditshmëri? Është kjo mungesa e informacionit që duhet shumë kohë për ta kërkuar dhe prapë nuk e merr se konsiderohet sekret? Po, ka vështirësi. Ka institucione të caktuara që ta bëjnë shumë të vështirë dhënien e informacionit, por nëse ti zbaton ligjin për drejtën e informimit deri në fund, mund edhe të kalohet afati. Deri në fund e kam fjalën që e tenton disa herë. E tenton disa herë me komisionerin për drejtën e informimit, të cilët janë ata që balancojnë, rregullojnë këtë marrëdhënien e dhënies së informacionit, përcaktojnë kush është informacion publik dhe i cili duhet të aksesohet dhe kush jo. Dhe nëse ti mund të kalosh edhe në seanca dëgjimore dhe hallka e fundit e zbatimit të këtij ligji është që shkon deri edhe në gjykatë për ta marrë si informacion, edhe e merr, por që duhet të tregosh i duruar dhe këmbgulës, domethënë. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtu mëngjes me mua në 7:05. Kjo është një çështje që ne do të vazhdojmë në fakt që ta trajtojmë në emisionin në 7:05 duke pasur parasysh edhe vlerat e larta për të cilat bëhet fjalë. Do të ndalemi në një hapësirë të shkurtër reklamash, do të diskutojmë për situatën politike, me mua do të jetë ish deputeti i Partisë Demokratike Luciano Boçi. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistrohuni tani në YouTube.